Kush e thotë mësuese, çfarë shikojmë te figura ne? Shë, shë. Çfarë shikoni te figura? Megi, çfarë shikon në figurë? Shikojmë disa pemë. Aha. Ku janë këto pemë? Si janë këto pemë? Si janë? Si ka vizatuar gjatë këto pemë? Të se brunë, a? Sipas Pranverë, verë, vjeshtë, kalon dhe një. Sipas Kush është dhe një? Pranvera, shikoni mësuese. Shikoni pak në gishtin tim. Pranvera, vera, vjeshta, dimri. Dimri është këtu që pima është mbuluar me Bravo, të u Edhe s'ka gjete. Tani kemi dhe Vjeshta dimrin. është kjo. Kush është vjeshta? Kush pemë është vjeshta? Kjo që po i bien gjethe. Dimër. Pranvera, kush pranvera? Dimër. Ameni, tani do mi lexosh ti këto. Edhe do mi gjesh kush është pranvera, kush është vera, kush është vjeshta, kush është dimri. Ku piqen Dakor? frutat. Hajde. Ku është pjekur kjo? Të fundit që po shkruan është dimri. Mbaje mend. Atje, ja të pyesun. Kush është kjo këtu? Që do të thonë në ndishi aty Kush gishtin. stinë është kjo? Ameni, lexoj. Aty gishtin. Di, Ju lutem gishtin. Po këtu, ve, Gishtin. e, po këtu, pre, Gishtin. pranë, Këtu. ver, pranvera. Këtu, Gishtin. vje, Gishtin. shta, vjeshtë. Gishtin. Bravo. Tash unë do t'i përziej prapë këto dhe ti do mi gjesh.